Frizol. Ah. Oh. Ah. Oh, non, tor- non torna fija. Bimi 50 euro. Sko. Valoj, sko. Ja, sko. I bëj, o gjo dhe ti? Qe ka pak shtu me si të motë u marrë. A po, a, mirë. Pa. Vazhdo, vazhdo, puna marrë, shumë mirë. Kom pak punë zyrë, shtu e shi e ma funë. Ha, ditën e mirë. Ditën e mirë. Kjo, ditën. Hajde, kjo, që pasë e gjitë e rësë.